E nderuara Presidente e Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj Vjosa Osmani Sadriu, të nderuar të pranishëm zonja dhe zotrin, kam derin e veçant të juroj mirë se ardhje në manifestimin ditët e Shqipës 2022 me rastin e shënimit të 23 vjetorit të betejës së Koçarës që organizohet në patronatin e Presidentes së Republikës së Kosovës, shkëlqësisë së saj Dr. Vjosa Osmani Sadriu. Në nderim për të gjithë heronjët, dëshmorët dhe martirët e lirisë, ju ftoj për një minutë heshtje. Lavdi. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrin, në vijim ftoj Presidentin e Republikës së Kosovës, shkëlqësinë e saj, Dr. Vjosa Osmani Sadriu, për fjalën e rastit. Të nderuara familje të dëshmorëve heronjve tanë, të nderuar përfaqësues të institucioneve të Republikës së Kosovës, deputet të Kuvendit të Kosovës, ministra të Qeverisë së Kosovës, të nderuar kryetar të partive politike në vend, të nderuar përfaqësues të Forcës së Sigurisë së Kosovës, general të FSK-s, shumë të dashur bashkëdhëtar që keni ardhur nga vende të ndryshme të Evropës, por edhe më larg, për të nderuar sot heronjët tanë, të nderuar ish pjestar të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, bashk luftëtar të Agim Ramadanit, Sali Qekajt e dëshmorëve të tjerë, të dashur vlezër e motra nga Republika e Shqipërisë, të nderuar përfaqësues të pushtetit lokal, kryetar komunash, e shumë të nderuar të pranishëm. 9 prilli është ditë e veçantë në historinë e Republikës së Kosovës. Ajo shënon luftën frontale në rajonin e gjerë të brezit kufitar të Koçarës, me qëllim të dëbimit të forcave pushtuese serbe, nga zona e kufirit shqiptar-shqiptar dhe me qëllim të çlirimit të vendit tonë. Kjo ishte ndër betejat më të lavdishme të kryera nga ushtria çlirimtare e Kosovës, më saktësisht nga grupi i tretë operativ, në përbërjen e të cilit gjendeshin brigadat 131 dhe 134 dhe bataljoni diversant vëzhgues, të cilat më vonë u shkrin në brigadën 138. Po me 9 prill, ndërkaq është miratuar edhe kushtetuta e Republikës sonë, e cila simbolizon cakun për të cilën u flijuan në Koçarën e lavdishme heronjt e shumt si Agim Ramadani, Sali Qekaj, e shumë dëshmorë të tjerë. Ata ju bashkuan për jetësis, së bashku me heronjt dhe heroinat e pushkës dhe të pendës që u flijuan për lirin dhe për pavarësin e vendit tonë. Prandaj, duke uruar sot edhe për ditën e kushtetutës, ne urojmë edhe simbolikën e shlirimit të Kosovës dhe nderojmë betejën e lavdishme të Koçarës e luftën heroike të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Kushtetuta, akti themeltari shtetit, ndërlidhet kësisoj me betejën për liri, me gjakimin e saj dhe me vendosmërinë të cilën gratë e burrat e Kosovës e shprehen haptas në betejën e Koçarës, sepse kushtetutën dhe shtetin i kemi, sepse i kishim heronjët tanë. Beteja e Koçarës tregoi po ashtu se pabarazia në armatim nuk është çelësi përcaktues i luftrave. Shpirti luftarak, vendosmëria për të parë vendin të lirë dhe gatishmëria për të sakrifikuar gjithçka për të janë më të fuqishme sesa çfarëdo arsenali ushtarak. Prandaj sot ne e përkujtojmë këtë betejë si njërën ndër momentet më krenare të historisë sonë të lavdishme. Kjo betejë dëshmoi se liria nuk ka çmim, por po ashtu se çmimi i lirisë që kemi paguar si popull është jashtëzakonisht i lartë. Por po kështu tregoj se vendosmëria për të arritur lirinë dhe po ashtu shpirti i një populli janë të pathyeshme.
në madhështinë e saj, në rolin e pakapërcyeshëm dhe vendimtar që kjo betejë pati në luftën e UÇK-s për liri, ajo ruan vend nderi në kujtesën tonë kolektive si popull. Pa tepri, sikur se thoshte edhe vet komandanti batalioni diverzant vëzhgues, zoti Quni, ajo i prek kufit e legendave me mënyrën se si është organizuar. Kur herojnë Gjemail Fetahaj dhe Milazim Shal aran në betej, pa kaluar 3 dit, ata u zëvendësuan nga vlezërit e tyre. Gjevat Fetahaj dhe Gjevdet Shala, duke i përmbushur kështu legendat mbi ripërtrirjen dhe traditën tonë epike në një betej të vërtet. Koshari angjalli shpresën për liri dhe e plotësoj simbolikën e heqjes përfundimtare të barierave të hekurta në Evropën e shekullit 20. Koshoria ishte vula e lirisë së munguar në tokat shqiptare. Sakrifica e bijve e bijave shqiptare nga të gjitha trojet dëshmoi për papajtueshmërinë, por po ashtu gatishmërinë e shqiptarëve për t'i luftuar padrejtësitë që u ishin bërë atyre përgjatë shumë shekujve. Thyerja e kufirit ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë me 9 prill të vitit 1999 shënoi jo vetëm një fitore morale për UÇK-n, por ajo i hapi rrugë furnizimit me armatim dhe mbështetje logjistike për shumë zona të luftës në brendësi të Kosovës. Ndërkohë, ajo e rriti shpresën e mira të dëbuarve nga vendi, se via e hekurt ishte thyer dhe kthimi në tokën e të parëve ishte jo vetëm i mundur, por edhe i pashmangshëm. Por koshoria po ashtu dëshmoi edhe aleancën tonë të hershme me Perëndimin e me vendet demokratike anëkënd botës. Perëndimi i cili u gjet pranë përpjekjeve tona për liri në një moment të vështirë historie, kur populli shqiptar po përballej me gjenocidin e ushtruar ndaj tyre nga një regjim vrasës, gjykimi i të cilit ende nuk është i plotë dhe drejtësia ndaj viktimave ende nuk është vënë në vend. Bashkërendimi me ekspertët e NATO-s për të saktësuar vendodhjen e forcave serbe në territorin e Kosovës ishte hap i parë i përbashkët në realizimin e ëndrrëson për përkatësi e pjesëmarrje të përbashkët në veprimet ushtarake me NATO-n, të cilën Forca e Sigurisë së Kosovës po e jetëson dita ditës. Vizioni euroatlantik i presidentit Rugova dhe sakrifica e bijve e bijave të ushtrisë çlirimtare të Kosovës po jetësohen në Kosovën e lirë, institucionet të së cilës po punojnë që vendit të konsolidohet fuqishëm në dhe bashkësin e vlerave perëndimore. Ky përcaktim i yni strategjik dhe ky vizion i yni do të ishte i pamundur pa sakrificën e mira bijve e bijave tona, prandaj kujtimi për ta do t'jetë i përhershëm. Ai do të përtrihet jo vetëm në përvjetor si kur ky sot, por në të gjithë ecjen tonë. Ne u falemi atyre, sakrificës e Agim Ramadanit, sakrificës së Salit Çekajt, Gjemail Fetaut, e mira dëshmorëve të tjerë që ranë për lirinë e Kosovës. Ata qëndrojnë në themelet e lirisë dhe të shtetësisë sonë. Kujdesi institucional për të dëshmuar këtë është i domosdoshëm. Po kështu edhe kujdesi për familjet e dëshmorëve, për invalidët e luftës, për veteranët dhe për të gjithë ata që dhanë gjithçka për shtetin tonë. Kujtesa historike për koshoren, për sakrificën dhe trimrin e treguar aty, është domosdoshmëri në ndërtimin e një shteti ashtu si që deshën heronjë tanë. Koshoria do të mbes për herë, drita jon udhërëfyese në gjdo hap për para drejt forcimit të shtetit ton të dashur. Lavdi veprës heroike të luftetarve të koshores, lavdi të gjithë dëshmorve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, i përjetëshëm kujtimi për heronjë tanë. Faleminderit. E falenderojmë presidentin Osmani, ndërsa në vijim, në emër të shoqatës së ish brigadës 138 Agim Ramadani, ftojmë për fjalë komandantin e ish brigadës 138 Agim Ramadani, zotin Rustem Berisha. Të nderuar bashkëluftetar të brigadës 138 Agim Ramadani, në veçanti invalidet e luftës, me lejoni që në emrin tuaj
Dhe në emrin tim e në praninë e familjarëve të heronjëve të popesë e koshares, t'i përshëndes të pranishmit që janë këtu me ne prezent. E nderuara prezidente, zonja Vjosa Osmani Sadriu, e nderuari komandant i zonës operative Dugagjinit dhe ish kryeministër zoti Haradinaj, e nderuari kryetari LDK-s Abdigjiku, zëvendës ministra, ministra general Cikaci, Hazrolli, deputet, të nderuara shoqatat e dalura nga lufta, kryetarë të komunave, të nderuara media, të nderuar të pranishëm zonja dhe zotrin, mirë se kini ardhë në manifestime tradicionale ditët e Shqipës. Para se të flasë për veprën e brigadës 138 Agim Ramadani, dua që t'ju rikujtoj historikun e kësaj brigade e cila me vendimin e shefit të shtabit të ushtrisë qiemtare të Kosovës, General Agim Çeku, u emrua brigada 138 dhe mori emrin e heroit ton Agim Ramadani me 11 maj të vitit 1999. Para kësaj date, kjo njësi quhej grupi operativ 3, i cili në përbërë një vetë kishte 3 njësi, Brigade 131, 134 dhe batalionin diverzant të vëzhgus. Grupin operativ 3 e kemi quajtur për shumë arsye, por një ndër arsyet ishte që armiku mos të kishte të qarë madhësinë e forcës dhe përbërjen e këtij formacionit ushtarak. Se cila nga këto njësi e kanë historikun e vetë, i kanë betejat e zhvilluara në vitin 1998-99 dhe beteja Koshares ishte finalja e veprimtarisë së tyre luftarake. Të nderuar të pranishëm, 23 vite më parë, në orët e hershme të mëngjesit, njësit e grupit operativ 3 filluan luftën frontale duke nisur nga via kufitare, me qëllim heqjen e kufirit shqiptaro-shqiptar me forcën e armës. Beteja e Koshares ishte ideuar dhe planifikuar nga ushtaraket e kësaj beteje. Dhe dolin të sakta të gjitha parashikimet, vlerësimet, analizat dhe vendimet e kësaj beteje. Dita D ishte caktuar 9 prilli i vitit 1999. Si pas planit operativ, detyrat e njësis ishin. Deri sa me një forcë të vogël, të bëhet sulmi mashtrues në reportin 7 Korriku me qëllim të tërheqjes e vëmendjes, ndërsa me forcat kryesore të goditen dhe të azgjësohet armiku në të gjitha pikat dhe pozicionet e brezit kufitar, duke filluar nga Gomurja, Rasa e Koshares, Kosharja, Shkoza, Procka e Mulliqit dhe Procka e Morines. Fal përgatitjeve dhe moralit të lartë të ushtarëve dhe fuqisë zjarrit të artilerisë son, nga të gjitha llojet të armëve, forcat tona azgjësuan të gjitha pikat dhe pozicionet e zjarrit dhe morën në kontroll të gjitha objektet dominante. Kazerma e Koshares u fut në rrethim të plot dhe të nesëmen me datën 10 prill në orët e pasdite forcat tona morën kazermën e Koshares dhe të njëjtën ditë u vendos flamuri shqiptar i cili valoi deri në përfundimin e luftës. Dërsa të gjithë e dim se lufta kërkon dëshmorë. Dëshmorët e parë të betejës së Koshares ishin Bashkim Ramadan Jasiqi, Abush Limon Loku, Ramiz Binak Krasniqi dhe Rifat Sokol Qela. Këta ishin dëshmorët të cilët u flijuan me datën 9 prill. Ndërsa forcat serbe përjetuan ferrin e Koshares, u shpartaluan, kishin humbje të mëdha dhe ishin në panik. Kjo panik
ndëgjohej edhe në komunikimin e tyre përmes radiolidhjeve. Me lejoni ta citoj komandantin e forcave serbe, komandantin e kazermes e koshares, i cili ishte në komunikim me komandantin e komandës siprore, ku thot: dërgoni sa më parë për forcime, për ndryshe këtu asnjë gjallë nuk do të mbetet. Në koshare luftohej çdo ditë. Luftimet ishin të ashpra, zhvilloheshin në një afërsi nga 5 deri në 50 metra, dhe ishte vështirë të gjindet një ditë pa luftë. Forcat serbe vazhdimisht tentuan të rikthejnë pozicionet e humbura, angazhuan njësitë më elite që kishin: brigadën 125 motorizum, brigadën 63 parashutistave, 72 speciale, divizionin e 52 të artilleris, batalionin e policisë ushtarake, paramilitar të Arkanit, Sheshelit, mercenar të Rus, tankset, helmet kimike, e çka më nuk përdoren. Por rezultati ishte gjithnjë i njëjtë. Ata ktheheshin me njësitë përgjysmuara, ku ka paniku, shpesh herë nuk arrinin të tërhiqnin të vrarë dhe të plagosurit, dhe për forcat armike, kjo ishte një humbje e turpshme. Dhe pas 87 viteve, me nuk mund të thirrëshin në integritetin territorial të tyre, sepse kufirin e mes Shqipërisë dhe Kosovës nuk ekzistonte. Raporti i forcave ishte 1-5. Numri forcave tona deri në përfundim të luftës arrin të numrin deri në 3.000 luftetarë, ndërsa përballë forcave tona ishin 15.000 ushtarë të forcave serbe. Këtë numër të ushtarëve të tyre e pranojnë edhe në filmin dokumentar që ata e quajnë Ferri i Koshares. Pas përfundimit të luftës, betejë e Koshares ishte bërë çdo herë temë diskutimit dhe debatit. Manifestimet ditët e Shqipës e sjellin kujtesën e kësaj betejë dhe më afër, dhe këto diskutime bëhen më të zeshme. Betejë e Koshares, për të kuptuar drejt, duhet përshkruhet në plotni, e jo pjesë-pjesë, po ashtu duhet përshkruhet me të gjitha vështërsitë dhe sfidat, me të gjithë aktorët dhe gjithashtu shtrirjet kohore dhe hapsinore. Dilema e ngritur se a është betejë e Koshares fitore apo humbje janë të paqëndrueshme, sepse betejë e Koshares është art ushtarak, si për nga përzgjedhja drejtimit e sulmit, po ashtu edhe për nga taktikat dhe strategjitë përdorura. Lufta e Koshares ishte e të gjithve, ishte betejë e unitetit, betejë e sakrificës dhe fitore së madhe ushtarake, politike dhe diplomatike. Madhështinë e kësaj betejës e shton edhe rënja e njerëzve të mëdhenj në këtë betejë, si Agim Ramadani, Sali Qekaj, Gjemajt Fetahu, Abbas Thaçi, Ali Hasi dhe 109 heron të tjerë. Kjo betejë kishte johon të madhe dhe efekte jashtëzakonshëm për popullatën civile dhe diasporën. Njëherit ishte motiv për njësitë e ushtrisë shërimtare të Kosovës që të vazhdojnë luftën dhe që ndryshmërinë. Të nderuar të pranishme, gjatë historisë me malësinë e Gjakovës kemi luftuar bashkë, por kjo u freskua edhe në luftën e fundit. Dëshiroj që në emrin tuaj dhe në emrin tim t'i falimderoj të gjithë ata burra e gra për kontributin e tyre kolosal në luftën e Koshares. Thuhet se madhështia e njerit matet me shprastiren që le pas. Në këtë manifestim që po e shënojmë sot, ne nuk i kemi disa bashkëluftëtarë që ndruan jetë, si Skender Halitin, Isuf Qetaj, Arsim Sirniqin, Esat Krasniqin, dhe vderat e tyre do t'i kujtojmë
për herë. Të nderuar të pranishëm, edhe përkundër dilemave që kemi edhe përkundër dallimeve që kemi, mesazhi im është që të jemi të bashkuar dhe të jemi në shërbim të qytetarëve të Kosovës. Të forcojmë institucionet e sigurisë dhe të jenë sa më profesional. Ushtria është domosdoshmëri dhe nevojë e kohës dhe është amanet i atyre që u flijuan për lirinë e Kosovës. Me këtë bindje, ju uroj datën e 9 prillit, ditën e zhbërjes së kufirit shqiptar-shqiptar, ditën e kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe dëshiroj që djali tim Betimit, që e ka sot ditëlindjen, t'ju uroj ditëlindjen e 5. Lavdi heronjve të Kosharës, lavdi të gjitha tyre që u flijuan për lirinë e Kosovës. Ju faleminderit. E falenderojmë Zotin Berisha, ndërsa në vejmë në emër të familjeve të dëshmorve të brigadës 138, Agim Ramadani, ftojmë Zotin Besart Jasici për një fjalë për shëndetse. Të nderuara familjet e heronjëm, të nderuara institucionet e Kosovës, të nderuar komandant të betejës e Kosharës, invalid dhe veteran, data 9 prillit na kujton betejën e Kosharës, thyrjen e kufirit, kufirit shqiptar që me shekuj ndau shqiptarët mes veti, ku themeli këti kufiri u bon 114 heroj që ranë të për zdesin kur. Në emër të familjes e dëshmorëve, ju falimderoj të gjithë për pjesëmarrje. Lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit. Faleminderit Zotë Jasici, të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinë, në vazhdim, ju ftoj të ndisni një program artistik të përgatitur nga ansambli Tunxhit të Filharmonisë së Kosovës. Programi në vijim vije nga Ces Zadeja, Hej Umale dhe Fehim Ibrahimi, Unë biri yt Kosovë, soliste Fjolla Krasniqi.
Të nderuar të pranishëm, me kaqe përmbyllim manifestimin qendror ditët e Shqipës 2022 me rastin e 23 vjetorit të betejës së Koçarës. Ju faleminderit për pjesëmarrjen tuaj.